presumim që një ditë të gjithë ta gjejmë dashurinë dhe të jemi dashuruar deri në fyt, po të mos na zoj frymën. Kalojmë tani te një tjetër material, i cili ka të bëjë me një këngëtare që këndon përgjatë 3 dekadave. Ajo ka sjellur shumë këngë hite, videoklipe, gjithashtu dhe albume. Edhe pse është shumë vite në skenën muzikore, vazhdon të jetë një dizelloj. E kam fjalën për Gilin, e cila vjen sonte në privé për të na shpalosur më të rejat e saj, gjithashtu do të na fletë edhe për albumin e saj më të ri dhe këngët të cilat do i publikojë muajve në vazhdim. E ndjekim bashkë Gilin. Ka 3 dekada që është aktive në skenë, e mjaft e pëlqyer nga publiku. Të shumta janë mbrëmjet dhe eventet që këndon. Së fundmi në intervista e kemi parë shumë pak, e kjo për faktin se Gili që një kohë ka punuar në albumin e saj më të ri. Në këtë projekt mund ta gjen veten secili që dëgjon këngën e saj, që nga ato me shumë ritëm e deri tek ato më të ndjeshmet. Janë temat e shumë llojshme sepse unë gjatë gjithë karrierës jam mundu që jetën cilën jetoj, njerëz cilët më rrethojnë, të marrë tema nga përditshmëria. Ajo reflektohet në krijimtarinë time. Në këtë album është edhe kënga e Gurbetit, kohën e shpënguljeve të mëdha masive që ndodhen në Kosovë. E kam regjistruar me një këngë. Pastaj është kënga për Bajram, është kënga ka diçka ka e lezetshme, simpatike, ritmike. Është edhe kjo këngë tani e bërë. Të gjitha këto janë projektet të cilat kanë hyrë në albumin e fundit. Ky album doli në treg me videoklipin më të ri nga Gili. Me shumë ritëm ishte Allahi le çkemi, një temë e nicur nga fjalori që përdoret në përditshmëri. Kjo ka qenë një shprehje që shpesh e kemi përdorur. Kem baj garë në shëshni, e i lirë me ka marë si te, me ka zhvillu, pjatë për dashurin, unë jam juge ti veri, kemi rënë në dashuri, e tjera, tjera, është një këngë simpatike, ritmike, me ritëm danse dhe doli mirë. Nuk mjaftëm me dashtë të vequn. Për posë kësaj, këngëtarja këtë vetë do të cilë edhe një tjetër klip nga po i njëti album. Spoti i dytë për 2016 nga Gili do tjetë një balad të cilin e ka kënduar me gjithë shpirt. Është edhe një balad e punuar teksti dhe muzika si zakonisht nga Iliri, është orkestruar nga Virusi, është projekti i Miradhës, është videoklipi i Miradhës, është këngë e mrekullueshme, është balad e mirë, e cila shumë më pëlqen, edhe besoj që ashtu si kam këndu me qef këngën, do del edhe videoklipi. Ajo që bie në sy në karrierën e këngëtarës janë duete. Të gjitha janë shëndruar në hite, por po ashtu, të gjitha janë në bashkëpunim me meshkuj e asnjë me ndonjë kolege femër. Me femra nuk kam pas ndonjë duet. E mbaj mend dikur shumë moti me Shkurtë Fezën, një këngë patriotike kemi pas, kënga e popullit. Mirpo për atëherë s'kam realizuar me asnjë femër. I kishtë qenë ideje mirë, ma kujtove e tarë, dhe të menaj nga drejtë. Gili numëron shumë këngë, klipe përgjatë 3 dekadave në skenë, por është një e cila e identifikon, madje nuk mungon në asnjë event që interpreton, pas që publiku e kërkon këtë projekt. Peso se jo ende ma kërkojnë Zizelonin. Ata fëmijët që e kanë këndu kërë kanë qenë vegjel, të shënë rritë, jenë martu, edhe fëmijët e tyre ende gjojnë. Qfarë shkoj, a kime këndu Zizelonin? Himranda. Ajo është një rëndë këngët cilat ka lanë bull në karjerën time, po edhe këngët tjera me kasë, në Patjuk Naqa, Prishtina, Kurën Domen, duhet me Nis Potokun, duhet me Artistofen, e tjera ka shumë. Për posë këngës, Dizelonia vazhdon të jetë aktuale edhe për fustanin që Gili e ka veshur. Të gjitha kostumet këngëtare i ruan për një qëllim të mirë e humanitar. I ruaj të gjitha janë në shtëpinë time, sepse shpesoj që mbahen aksione humanitare në cilin ka marrë njëherë pjesë, kanë marrë kritë këngëtarët e skenës edhe fustani i mërshitë 10.000 euro. Është mbledhë material ndërtimor, është mbledhë shumë ndima rreth shtëpive, rreth familjeve, gjithmonë me karakter humanitar. Për këtë arsye, i ruaj gjërat dhe tjenë aty, ndoshta dikush ka dëshirë me ble fustanin edhe të kontribuaj në mbledhjen e mjeteve, për me ndihmu dikujt. Do shtatë atë i do t'i merë nesër, mas nesër,
Peshat janë aty, shohim, bëjmë planet për të ardhme. Dizelonia u këndua në festival, e marrëdhënia e këngëtarës me këto evente është shumë e mirë, e madje e sheh veten sërish në gard. Pavarësisht faktit që zhanët e reja kanë mbërthyer këto skena. Kam këndu me shumë qef, kam kontribu në shumë festivale, edhe ende e kam pasion. Në qofë së është kënga e mirë, nuk ka lidhje pse jam gjatë në karriere, unë e kom kuraj. A fiton, a siton, së është më rëndësi, po në finale duhet me hyrë. Sepse këngën gjithmonë kur ti prezentojmë profesionalisht, të pregaditura mirë, me këngë të mirë, melodi të mirë, jemi aty në mesin e të më të mirëve, kush fiton së është shumë rëndësi. Kënga mbetet. Për muajt e ardhshëm, publiku i Gilit do të dëgjoj këngët e albumit, teksa prodhimet e reja do të vinë në fund të dhjetorit për shkak të festave të funditit.